Atiara, që ka mendon? Në sukses të ju nxënësh, jepini përgjigje. Kështu me rënd se cilit nxënës po i kumtohet suksesi i notave. E me arritjet, ata janë të kënaqura nëse e pranojnë që viti shkollor me kufizimet nga pandemia nuk që i leht. Ka qenë pa viti vështirë, për mësusja imi i ka bërë më të lita dhe besoj që në klasën e 5 do të bashkohemi. Përveç dijes, mësuesja e tyre Gjejlane Aliu në këtë periudhë të vështirë pati shumë kujdes për gjendjen emocionale të fëmijëve. Dashuria e mbjellur e kultivuar tek ta, raporti mirë reciprok mësues nxënës ndikon edhe në emocionet tona. Kështu procesi mësimor në këtë institucion u finalizua sipas planifikimeve. Ky vit po përfundon me suksese dhe me të arritura të cilat janë paraqitur sipas plan programeve. Njëjtë ndodhi edhe në shkollën Iliria në kryeqytet. Cikli i ult do të bën shpërndarjen e brezave dhe komunikimin e suksesit, ndërsa cikli i lart disa që janë gati të takryson nësa ona ceremoniale libreza në ndohë që disa paralele do të japë ditën e hanë. Edhe këtu nxënësit morën librezat shkollore, derisa u kujdesen që edhe mësueses t'i bëjnë dhurata simbolike. Një mësuese e mirë është si një qiri, ajo konsumon vetveten për t'ua ndriçuar rrugën të tjerve. Viti shkollor 2020-2021 përfundoi në gjithë vendin të premten, derisa fëmijët bankave shkollore do t'u kthehen më 1 shtator.